Eksploro blej përfito me ofert vetëm aplikacion Redre 29 cent, krem kuzhine njaure 79 cent, princin stand 10 plus 2 gratis 95 cent, biskota të fata 99 cent, miel 5 kg 2 euro 29 cent, sheqer 5 kg 4 euro 79 cent, toster dhe grill elektrik 12 euro 99 cent, tepisoni thurur 99 cent. Shkarko dhe përfito zbritje, oferta vlen vetëm nesër.